tërgojmë në qytetin e pasionit të madh e pasionantëve të shumt ndaj basketbolit. Kësaj radhe kemi vizituar shkollën e basketbolit Pressing në qytetin e Pejës. Nevoja për një shkollë të tillë bëri që ndihmës trajneri përfaqësuesës A të Kosovës Bujar Loci dhe basketbolisti mirënjohur Pejan Vigan Radoni të ju ofrojnë fëmijëve një vend për të u zhvilluar në këtë sport. Po, ideja ka qenë e imja dhe Viganit, normalisht, duke marë parasysh që në jetë e tëre kemi kaluar në basketbol, kemi pas dëshirë që edhe gjeneratave tjera, ato një uri të cilët i kemi për basketbolën që për cilën. Jo, shkollë ka fillu para 2-3 viteve, edhe këtu marim pjesë gjeneratat të cilat se pari kemi pas dëshirë që të animojmë të meren me sportën në basketbol, ato jo për moshës 9-vjeqare dhe në moshën 11-12-vjeqare. Kurse gjeneratat tjetër të cilit tentojmë të tregojmë një orit, bazat e lojës e basketbolit janë U14 deri në U16. Të rinë Pejan nga mosha 8 deri në 16 vjeç, këtu mësojnë bazat e basketbolit me metodologji të përshtatshme si pas moshës që i takojnë. Po, shkollën e kemi hapë diku para 3 viteve, tash bohen 3 vite në fund vitit, nuk ka qene letë, nuk ka qene letë, mirë po entuziasmi i fëmive, Peja sidomos si zdihet që të gjithë dhe dojmë basketbolin, na ka shty neve me hapë një shkollë, dhe unë e Bujari, me ndës kemi pritë këtë pari, i bojmë zgjatje e Moskëve, për mu konë tafë për me stërvitë. Tani në këtë moshën këta 8 vjeqarë që i kanë, këta duhet mi animu me shtime dash basketbolit. Shtime dash basketbolit. Ushtrojmë pasime, ushtrojmë teknikë, këto janë, për ta fmit e vetë. Loja e basketbolit për ta është një kënaqësi e papërshkrueshme, e cila përveç që i bën të ndjehen më mirë fizikisht, edhe i socializon duke i bërë më të dashur për njëri tjetrin. Gjatë mu ju shtraj, basketbol, edhe luj me shoke shoqe, kënoj që në të rrë. Unë jam që 2 vjetë dhe kam gjithë shumë shoke edhe shoqe, edhe jam i kënoj shumë këtu me basketbol dhe është një sport shumë i mirë dhe i bukur. Emrin e kam e jasë Goga. Kam 12 vjetë dhe ushtoj në shkollën e basketbolit Pressing, jam kënaqur këtu, 2 vjetë e gjysë ushtroj, kam gjithë shoqe, jam forcuar dhe jam gati për me luftë për qëftëm. Kom 14 vjetë, e më pjesë e shkollës basketbolit Shkollë Pressing që prej së fillimit, që 2 vjetë e gjysë. Kanë qenë shumë të mira, kom përbitu shumë, mas parë jom konë pak i plotë edhe jom arë në veti pak, jom ligë, edhe dyti ko marrë pjesë në ligë edhe në forcu e kena marrë pjesë në përliga në përgara. Aktivitetet sportive që bëjnë i u shpërblejnë në mënyrat të ndryshme. Se pari mendoj që përfitojnë e socializimin e fëmive, do me thonë meren me lojnë e basketbol me grupmosat e cilet i përkasin ata fëmi, dhe mendoj që në anën tjetër kush merret me sport edhe është më i shëndetshëm. Shkolla e basketbolit Pressing është themeluar rreth 3 vite më parë, duke u bërë mundësi për kohë kualitative të voglushëve Pejan.